Parasita filoni, me fasha theme, mos harroni dhe klikoni në butonin subscribe, që të njoftoheni me lajmet nga showbizi shqiptar. Është publikuar kënga e shumëpritur nga Tajna dhe Mozek me titull edhe te. Është përfolur shumë për këtë bashkëpunim të dy shoqëve repere të cilët më njëherë e konfirmuan. Tajna dhe Mozek kishin paralajmëruar se projekti i tyre do të publikohet me datën 28 janar. Mirë për shpëndarja këngës pa lejen e tyre i ka shtyrë që të publikoj këngën më herët me 22 janar. Kënga me titull edhe te është produkt i Kriket me tekst nga Tajna dhe Mozek. Kënga është pritur mjaftmirë nga publiku dhe që në 24 orët e para të publikimit ka arritur shifrat e larta të klikimeve në YouTube, duke kaluar 2 milion shikime. Klipi i këngës është shumë i veçantë dhe Tajna shfaqet mjaft atraktive. Po ashtu edhe Mozek. Kënga është bërë trending edhe në Gjermani, sepse Mozek ka shumë fanca atje. Artistët këndojnë për një X person që e quajnë lakmitare, ndërsa klipi është i mbushur me vetura dhe shtëpia super luksoze, Tajna dhe Mozek po shohin këtë sukses. Kurse disa fanca e shohin si një destajlore danës.